Hey, super fëmi, është koha juaj. E jani të dëgjojmë së bashku një histori të re, që do t'ju çojë në një vend ku do të takoheni me miqtë të rinj dhe ku ndodhen shumë aventura. Ania u ankorua në port. Isë më rënd, Hudson Taylor zbriti në tokë. Mikët që e trajtuan në anglishin shumë të shqetësuar për të. Diçka nuk ishte mirë. Doktori ju afrua dhe i tha: Zoti Taylor, nuk do të mund të ktheheni më në kin. Nëse Zoti dëshiron të më shëroj, do shkoj. Në muret e spitalit varej një hartë e madhe e kinës. Hudson e pa dhe e qau. Qau sepse mendoi për miliona kinez që nuk ishin dëgjuar akoma për Jezusin. Ai e tregonte shpesh këtë histori. Udhëtova me një anije për në sunë kjanë fu. Pietri ishte në bord, ne folëm për Jezusin. Pastaj u ktheva në gabinën time. Pa pritur dëgjova dikë të bërtiste dhe më pas një spërkatje. Pietri kishte rënë nga anija. U hodha në ujë, por nuk e gjeta. Ndim, ndim, u thirra disa peshkatarve. Por ata u përgjigjen: nuk kemi kohë, po peshkojmë, do të na paguash. U premtova se po. U desh shumë kohë që të vinin dhe të më ndihmonin. Ata e nxorën Pietrin nga uji. U përpoqja ta sillja në jetë, por ishte tepër vonë. Pietri kishte vdekur. Do të kishte shpëtuar nëse peshkatarët nuk do të kishin qenë aq indiferent. Sa e tmerrshme. Hudson donte që njerëzit të shpëtoheshin, sidomos nga mëkatet e tyre. Por tani, ai vetë ishte i sëmurë dhe nuk mund bënte asgjë tjetër përveç se të lutej. Zoti Jezus, të lutem, dërgo 5 misionarë në Kinë, në mënyrë që shumë njerëz të besojnë në ty dhe të shpëtohen. Lutja e tij mori përgjigje. Po çfarë janë 5 misionarë për miliona kinez? Ndaj Hudson Taylor u lut për 24, për 100, për 1000 misionarë. Dhe Zoti ju përgjigj të gjitha lutjeve të ti. Mishtemi, kjo është ajo që mësova nga Hudson Taylor. Tregoj Jezusit saktësirë se çfarë të nevojitet, dhe besoj ati se në kohën e dur, ai do të siguroj. Jezusin a jep me knajsi, a i dëgjon lutje tona. Hudson Taylor u shërua dhe u thoi përsëri me misionarët e rinj për në Kinë. Jeni të gjithë të çmendur, qëndroni këtu. Këtu mund të fitoni shumë para. Në Kinë do t'jeni të uritur, sepse së shpejti do t'harroheni. Të harrohemi? Zoti nuk i harron kurrë fëmijët e tij. Zoti nuk e harroi atë kurrë. Nëse do të kisha 1000 jetë, të 1000 herët do të isha misionar. Miqtë mi, a dëshironi edhe ju të bëheni misionar? Nëse po, ju premtoj vetëm një gjë. Nuk do të bëheni milioner, dhe kush e di sa herë do të përballeni me vështirësi. E megjithatë, nuk ka asgjë më të mirë se të bëjmë atë që na kërkon Jezusi dhe t'i besojmë atij në çdo situatë. Super fëmijë, këtu përfunduan edhe minutat tona për sot. Mos harroni të na ndiqni nesër në të njëjtën orë. Këtë histori mund ta ndiqni edhe në kanalin tonë YouTube Radio 7 Albania dhe në website radiovis7.net. Nëse ju pëlqeu historia, na shkruani në fëmijë@radiovis7.net.